ata aty, nuk po them individët, po policët, kanë të shkruar policia. Po ti shikosh. Ata kanë legët mbrapa, ndoshta, jo nga para. Nga para s'kanë asgjë. Kishte një kamerë, një telefon kështu me kamerë që janë këto, dhe asgjë tjetër. Dhe unë, ne menduam që ishte grabiti. Unë një moment e kam bajt për krahu presidentin. Se thash, në qofë se në vrasin të dyve. Mirë. Ishte mërshëm. Ke djeni ti përse, përse garda nuk e mbronte presidentin apo ishë presidentin e Republikës tik, ti vetë, ke djeni? Jo, nuk kam djeni, për këtë gjë mund të pyesni gardën. Po, oke. Okay. Pra nuk, nuk ke djeni që Ilir Meta, si ti e quan presidenti, nuk e, po, nuk e donë të mbrojtjen e gardës apo, apo e kishte kërkuar dhe si kishte ardhur? Ilir Meta ishte natyrë e qetë, natyrë sportive, ndilte dhe pa tërpër. Ilte dhe pa gardë, ka qenë njëri që atë disa media spekuluan, jo ishte i shoqëruar, jo kishte makinë shoqërimi, jo, nuk kishte as makinë shoqërimi dhe nuk kishte as i shoqëruar nga dikush tjetër. Ishte sa ku keni që lëvizni bashkë, Artemis? Unë kam prej një muaj që jam sekretar organizativ i partisë, Liris, dhe prej me në LSI kam qenë 2008-ën. Po, sa ku keni që lëvizni me makinë bashkë? Ne lëvizim me makinë bashkë vetëm momente të caktuara kur kemi punë, se unë jam i detyruar ta shoqëroj sepse jam sekretar organizativ. Dhe thjesht kur kemi ndonjë rast për ta shoqëruar, po kjo ishte rast për çep, nuk është se kishim ndonjë gjë. Okej, pra nuk ishte, nuk ishte menduar për ndonjë arsye të caktuar, thua. Jo, ishte menduar që të bënim takime për tije në Kukës, e kupton, has tropoi, por ato nuk i bë. Pasi ndodhi momenti i ti arrestimit, ti çfarë bore vet? U more? Unë shoqërove diku? Po, më morën dhe më nxorën nga makina me forcë, po ta shikosh videon dhe më kanë përplasur për makinë, po ta shikosh. Mirë, me kujdes. Të kanë përplasur kanë... ku? Tek pjesa, po, tek dera e dytë. Po, tek dera e dytë nga mbrapa. Tek dera e dytë nga mbrapa. Ti i thoje, po, bëre një komunikim, i the pse? E i thash që po boni, më është një tërë, vej pranga, thamë, mos si fol fare, vej pranga. Unë në moment doja të nxirja telefonin dhe të njoftoja familjen ose zotin Teddy Blushi, e kupton që po bëhet. Të s'po kuptonin. Edhe me morën telefonin nga dora dhe nuk me të njoftonin asë një person. Gjire, Artemis, ti, dhe... ti e di që policia e shtetit ka dalë me një deklarat dhe ka thënë që arsyet për të cilat ka qënë, ndoshta po e perifrazoj unë tani, pak më e shfazuar ose një situatë dhunshme është për shkak të qëndrimit në rezistencë ndaj forcave të policisë. Është kështu? Ne jo, në asnjë mënyrë. Ne nuk bëmë asnjë lloj. Pra ti nuk thua dot që në moment për shkak se ne nuk i njohëm, reaguam keq ose jo? Jo, jo, fare, fare. Nuk ishte. Ne thjesht kërkuam kush jeni ju. Ata do vini me neve dhe kas na tha. Ora, kush jeni ju? Më pyetën mua, kush je ti? Po. Je shperi? Jo, i thash. Jam sekretari organizativ i Partisë Lirisë. Do vish me neve, na tërhoqën, na nxorën nga makina në mënyrë çnjerëzore. Po ta shikosh dhe videon, është shumë e shkurtër, nuk kishim kohë të bënim rezistencë. Sepse ata ishin shumë veta, ne ishim dy veta. Dhe më morën në përplasin për makinë, me lëvuan pranga, me lidhëm, dhe me hypën makina të mbrapa. Dhe presidentin e shoqëruan tek makina bar, që është nga pas. Po ta shikosh në video. Në shoqëruan drejtorit policisë. Artemis, funksionarët të Partisë Lirisë thonë që është goditur Ilir Meta. Ti the për veten tënde më kanë përplasur pas makinës. Po, po, më kanë përplasur. Ndërkohë policia e dhe... shtetit thotë ne kemi reaguar në atë mënyrë se jemi dhunuar verbalisht. Nuk kemi ushtruar dhunë. Si mund të ushtrosh dhunë me një band aty që shikon video? Klur, mund të shikosh. Është shumë e thjeshtë për të kuptuar. Ata ishte një band. Ishin 3-4 veta nga krahu presidentin dhe 3-4 veta polisa ishin nga krahu im. Me tërhisnin, donin nxirin nga makina me forcë. Unë nuk është se zdilja nga makina, sepse jemi qytetar dhe i pranojmë çdo lloj ligji dhe çdo lloj sjellje ndaj policisë shtetit ose prokurorisë. Po jo të na thrasin ashtu në atë. Jo, aty që ka thënë Ilir Meta në ato çaste. Ilir Meta tha kush jeni ju? Vetëm kaq e ka thënë. Kush jeni ju? Ata do vish me neve dim ne. Kaç ka qenë përgjigje atyre? Ora, kush jeni ju? Na shpjegoni.
Po ty ca gjë? Reago, mos reago, patët qastet të tila të komunikimit bashk? Jo, sepse ishte rakordimi policave për të na që fokusu komplet neve. Ishin nga të dy krahët që ata flisnin nga krahu tjetër, flisnin, mundonin flisnin me mua, këte mundoshin flisnin me presidentin. Dhe ti thua që juve nuk ju është dorëzuar asnjë letër, asnjë dieni që ky është një urdhër arresti? Jo, fare. Dhe i kam thënë, o vllai, jemi njerëz. Kur moment që ka vënë pranga, ç'është kjo akt? Ç'a po boni? Na njoftoni kush jeni ju? Dhe do vini me neve, asgjë. Un pasi kam hyrë për makinë, jam kanë një pyetur një aty në vend të parë që ishte që më shoqëruan, ata nga dhe thash ku po shkojmë, thonë drejtoria e policisë Tiranës. Pra ti shkova në makinën e policisë? Jo, shkova me makinën që unë po thoja, e ullur mbrapa, po. Kush e mori makinën? E morën dy policë. E morën ata? Po, e morën ata. Dhe ti shkova në drejtorinë e policisë? Po, dhe shkova me pranga. Çfarë ndodhi atje? Ti shkova me pranga? Po, me pranga dhe i kanë dhe videot, i nxjerr policia, se mos nxjerr vetëm deklarata, po nxjerr edhe videot. Unë i arrestuar me pranga dhe doshin më manin aty në makinë. Nuk më zbrisin nga makina, sepse nuk kishin kameramanin për ta bërë video mua, se më donin të bënin dhe video mua, më të nxirrin mënyrë si njerëzore, si kur unë isha një kriminal. Dhe në qëfar momenti dole nga drejtoria policisë, dhe qëfar procedura është ndojshë në drejtorinë e policisë? Më lanë gati 20 minuta me pranga nduar brënda në rajon dhe nuk mi hishtë më pranga. Ishte një akt që e ka ligji moment që hynë në komisariat, dhe ndalosh nga policia shtetit, ti nuk ke ku ikën, ti heqin pranga dhe të lirojnë. Dhe unë i thosha, me liron duar. Ata thoshin, nuk e dim ku i kemi qelca, se dim kushti ka vënë. Dhe mu largonin. Thoshin, qa do bëjmë me zotrin, e kuptom, dhe duhet mershin urta nga larë, që si të vepronin me mua. Më futën brënda, aty në mbanin, njeri thosht e ti do dalesh, tjeti thosht e ti s'do dalesh. Dhe kur dole? Dhe kur dole pastaj, me dërzuan telefonin e mora po prapë, se mi morën gjithë sëndët personale, që ki. Edhe mi dërzuan pastaj gjithë sëndët. Dhe nga pikpamja ligjore, arsyeja pse ti ke shkuar në drejtorinë e policisë, ishte vetëm se bashkë shoqëroheshe me Ilir Metën dhe ke bërë rezistencë në forcave të policisë? Vetëm kaq, nuk ishte asnjë gjë tjetër. Vetëm kaq, sepse s'kishte në arsye tjetër. Mua nuk... vetëm ushtronin presion ata policisë. Artemis, të falenderoj dhe nuk kam çfarë të pyes më me detaje. Në rast se ti ke një detaj tjetër që nuk është në pyetjet e mia, ma thuaj. Në rast se jo, unë sigurisht e di që për ty nuk është një ditë dhe natë e qetë dhe do ketë vëmendje përsëri ndaj teje për këto çaste. Më the nga viti 2008 je në Partinë e Lirisë? Po. Atëherë jam rritur në Partinë e Lirisë. Ke mbajtur cilat pozicione, cilat funksione? Kam vazhduar me lirinë si fillim. Kam qenë kryetar lirije në vazhdim, antar i Partisë Lirisë, antar PDK-je, prikosh. Ke pasur në një funksion në administratë? Kam punuar, po. Okay.